ju thatë, jam në një moment ku nuk më intereson asë njëri, janë të gjithë njësoj. Qëfar ndjesi e ju kryon, ju keni qenë një figurë dhe vazhdoni të jeni shumë rëndësishme për opinionin publik, por mbi të gjitha për politikën në Shqipëri, dhe unë jam shumë kurioz dhe dimë ndimin tuaj, kur shihni figura politike legendare, do thoja, të partive përkatëse që janë në të tila situata për balë drejtësis, ku shini protesta që disa në optikën e tyre i shojnë me shumë njerës, disa të tjeri i ledzojnë me pak njerës. Qëfar me ndoni, ku shikoni protesta, shikoni njerës në aresht shtëpije, njerës të ndaluar me burg, apo edhe njerës që dediku janë drejta saj rrugët, do thoja unë? Pra është një situatë ndoshta e parlejmëruar. Pra, unë këtë lloj analize që bëj sot tek ju, unë ka vite që e bëj. Problemi nuk është thjesht tek individi. Se po ta trajtojmë çështjen e individit si një çështje të fortë dominante, atëherë do të dalim nga institucionet. Por në momentin që dilet nga ato institucione, kur ndryshimi i sistemit bëhet vetëm për qëllim me pushteti, ata harrojnë diçka që duke tentuar të dalin mbi institucionet, apo të deformojnë punë e institucionet për të qenë më të lirë në vendimarje, ato harrojnë që kanë rënë në rrjet. Se nuk ka gjë më të rëndësishme se sa kontrolli që të bën ty institucionet. Që do thotë për ta bërë më konkrete historinë. Merret tek vendimet e qeverisë. A ka gjë më të rëndësishme që një qeveri të mlidhet në formën më tradicionale të saj, të mlidhet, gjithçka që thuhet të regjistrohet, gjithçka, çdo korrespondencë të ketë kohën e vetë për shkuar nga kryeministri si një direktiv për një çështje të caktuar, të shkojë tek ministri të kenë të gjithë rekordet e tyre dokumentare, sepse këto krenohen që kanë bërë Shqipërinë online. Ti bëj Shqipërinë online, në mënyrë që të lehtësosh procedurën. Por nuk ka një vend në botë sot që teknologjinë ta bëjë të tillë që të harroj atë që duhet depozitohet me shkresë. Ne kemi akoma sot, dhe habitemi, që 2400 vjetë, 2500 vjetë për parë, që ofë në kohën e Romës apo të perandorive tjera, janë dokumentat e kohës. Kemi akoma dokumentat kohës të Da Vinci-t. Pra, letra është që dokumentohet, si mbas gjitha regullave, sepse në një moment, ja të futen të bëtë hakerim, ja bëtë një lloj deformimi, ja dikujt një politikani ju desh për të ndryshuar diçka. Atëherë, ku shkuan këto procedurë? Keni parë e stërparë protesta në karjerën tuaj. Po bie fryma e të protestuarit këtu apo besimi? Jo, këtu po rritet në një farë mënyre në ndërgjegjësimi tek njerëzit dhe rreth parë tek intelektualet, për aq sa kanë mbetur në Shqipëri, për të kuptuar qartë që këto protesta nuk janë më për njerëzit. Këto janë protesta të izoluara, të manipuluara nga partitë politike, sepse çdo protest në një vënd që ka probleme, si kur të lindi i jashtë partive politike, tjene i sigur që janë më serioze. Unë kujtët studentëve. Absolutisht. Apo të lëndëve kimike. Pra janë dy shëmbë që të regojnë protestat që lindi në mënyrë genuine nga tereni, atëre janë shumë të forta se partive. Pse partit kanë humur moralin. Përfshirja e partive dëmtoja të studentëve, ajo është shumë, e kujtoj, kujtoj. Pra këtu pëndodhe kundërta, ato njerës që e kanë kuptuar që nuk kam pëse jenë tjenë pjesë i këtëre protesteve, ato nuk përfshirjen pëse. Dhe ke fundit shkojnë benefitet për njerës që i kanë futur, i kanë quar në këtë rrugë dhe në këtë dergje. I besoj optikësuar në një pikë kryesore që është të parit largë edhe të kuptuarit të ardhmes, ju ndoshta mund të mos e kujtoni, por unë ju kam pasur në studio dhe ju më keni paralajmëruar për ndalime politikanësh të rëndësishëm edhe për një përballje të fortë të tyre me drejtësinë. Dhe unë parashikimin do ishte shëmtuar t'ja u thoja, po të të parit largë të doja ta dija për politikën, për shembull për Partinë Demokratike, se ku ishte e kemi parë, se ku është po e shohim, po ku po shkon.
Shiko, do të bëj një pyetje retorike. Ta bëjmë si bashkë bisedim në këtë mënyrë. Cili është koncepti i opozitës dhe çfarë është opozita sot në Shqipëri? Çfarë është opozita? Opozita. E para punës një herë, prandaj po them, cila është opozita? Sepse dakord kemi një qeveri dhe kemi një monoparti. Pra një parti e tipit monist që është në qeveri. I cili, pra kryetari, i thithi të gjithë partit e spektit majt, me kalim dhe kohës. Njëherë futi një X parti, se s'po duhet për më nëmra, dhe në fund fare, sot kemi vetëm një parti. Në kraun tjetër, kemi shumë partije.